Me parfumar. Vlla, bim loj me këshu. Me qa? Me drejt për drejt, vllaj. E vitë çela, ku është? Nuk merrem mu me parfuma, me aroma, me lulurina. Unë Po, loj, vllaj, ba, Po ba. qa dënimi do bësh, të gjuash dhurat? Pore, do të ngjoj dhurat. Po unë, të bëj dënim pi një dopjo me ex. Po ti pi për qef të karit e vlla, nuk pi se bën dënimi. Kujtë, ore, kozi, edhe kur bën ai njerëz sikur s'kuptoj, unë bëj vetëre. Qa dënimi do të vëj, fra? Ore, babu. E i dënim thjesht, sigur. Po nuk t'jap do dënim me ty unë, o kozak. Që se ke kuptuar, Ora, unë du fort edhe ty, ro, ti e di, ro, që të respektoj. Po ti, ore, ti na Tani- do të gjithë, unë se marrë vesh, Po, e vlla, pa, kaq, po normale, çunat e mirë i du, në bish. Kaq, ore, qa po na A del di kështu, e vlla? A di pse bishëm du të gjithë edhe i du të gjithë, sepse unë jam për të dash. A këto nuk jam i dëmshëm. Të kam bërë një herë dëm ty, vlla? Jo. E ke menduar ndonjëherë? Jo. Me qa, me të bë dëme? E. Po jo, më vlla im, kishe me i bë dëm, i kisha bë dëm gjysmës Shqipërisë. Jo, në një Po, trik kupton, më ke dëm. bërë ndonjëherë? Rob të shpo ti e di vetë, se të rëshkasin të këtë gjëma. Tani, me qa dënimi do na japësh? Ore vlla, unë po mundohem, po vras mendjen. Ej, po e Klevis Çela, po bën burri ashtu 40 vjeç. Duke të erdhi këtu duke komentuar. Po luhet burri me mut, o vlla. Ore, u bë me baltaj. Me mut, o me mut. La Klevis Çela, komento këtu. Gjë tashi. Ai Është vllai, 40 vjeç o profe. po miro një sekond tani. Do të bëj një pyetje unë. O Pablo, e pe ore si u lye me mut, o Ore, vlla, mos ore, mos ore qa Kozak. marr. Problemi Ose aty ku përmend më qëndron. Vlorë, më Vlorën thu, la mash. Kozak, gjë një sekond. Po. Tani, lëre Pablo. Gjë. Problemi qëndron këtu, vlla. Klevisi gjykohet pa i rënë qaf kujt. I ka rënë qaf kujt Klevisi? Klevisi vaj ka rënë qaf gjithë Shqipërisë kur lyhet me mut është. Po mirë tani. Se bën Klevisi një dënim me balt. I bjem qaf Shqipërisë. Si? Se bëhet ai me balt, i bjem qaf Shqipërisë. I bie pakër. Po mirë, po ata që po mashtrojnë një Shqipëri të tërë këtu për dita. Tjetër histori janë ata. Po ata Më mirë të që mashtrosh po se sa të mundohen- lyesh me mut. Prit, Kozak. Po ata që po mundohen t'i shkelin njerëzit me kem këtu dhe duke i bërë dhe për Ta budallë. federali nuk e lën të martohet, vajti dëm thot. Dënimi nga Ajo- ore po. Nëse unë ti të them nuk ka Kozak. Makinë, ej, o profe, po deshën një makinë me qira të ky rental vata bish. Ah, unë tha se mos the për ndonjë giveaway me makina se. Jo, jo, vlla. Do Do ta bëhet- bëjmë dhe një giveaway ashtu. Do ta qysh ta bëjmë? Unë run. Do ta bësh ti një giveaway. Po bëje kështu, mblidh 1 milion euro, edhe Po, jo, shpërndan jo, po, 100.000 euro, kupton? O vlla, i kam 7 makina, bre, kam i shokun tim. Do e bëjmë ata. I ka i 7 makina. Jo, jo. Edhe do e japim 7 makina, kush i Ore, fiton? bëj kështu se ka interes, me një fjalë. Mblidh 1 milion euro. Gjo muare, se unë jam E, milion euro. Unë jam te Sirolapsi, ore. Po e han këta, o vlla, jam budallenjë, ore. E han, ore, gjo mua. Po qa do hanë? 1 o milion vajzës? euro. Se Fabio, Futja. se hangë, Fabio Lalës? Ha? Fabio Lala që e boni tamam. Ore, Fabio Lala i shkret 2000 euro i shtoj, ore. E kupton, po prapë e ngrën këta e morën të 2016-ës, 46.000 euro, e kupton ti? Ben tha ai, be qa duash i thash unë s'po më prishte punë mua, se unë nuk shes makina. E kupton? Po ti ke famë vlla. Ti po të bësh një giveaway 1 milion euro, 100.000 jepi mbrapsht, 900.000 fitoj që i morë. Jo, e kam seriozisht, ore. Qa janë 900.000 euro për popullin ose i qive e motrën, o vlla, seriozisht e ke di. I kanë këta, i kanë. Te TikToku, i pare. Do të Po, marrë Kozak, E, ti e hapa të gofondin atë, duhet bëjmë milion. e hapa unë duhet bëjsha bilioner unë, ore. Sa kërkove ti? 1 bilion pound. Dhe unë do ta bëj pra publik, ore. Edhe do ta mbyll kur të pushojnë këta që duan t'ja fusin populli. Do rri këtu unë për dita dhe më bën një bilioner. Se unë nuk përmes dot njerëz siç më kanë përmendur. Ti ke për të hapë provën, për çfarë lloj qëllimi, se s'lejohet tash. Për qef të karit. Do ta shkruaj aty. Dua të bëhem bilioner. Se mua më kanë përmendur, po unë s'i përmend dot vlla, e kupton? Po tani janë ca gjëra që dalë ose ne nuk jemi budallenjo. Si i bie tani? Apo s'ka me lek TikToku po apeloj edhe duhet gjejmë zgjidhje. Fiks, po jo fikso, po super fikso, vlla. Hape, dy lojsh, avion, profe. Avion me avion. Dhe i këmë shokët vita që. Si ja beri kokës e... Po qa, kere kozak se një avion... Po çuna krejt bashka, kena më në shok t'ja marrim i A ben burri për një avion e re çuna. E? E, po na rau kozaku. Erdysh, erdysh, do të gjujnë ty bishe, kundra, do të Më gjujnë. ngelet, më ngelet qefi, si thot kozi. Më ngel qefi, thot po më la të umbas, edhe mua. Po private, po vdiq buza. Po më la të umbas, Ba, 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 se do kam më asë shok. ngeli qefi. A se Po kam ma i shok. kjo Beqiraj, ua çuna. Bo me ardha i E dim big se tani për tasun e çoj gjithë rezidencën Vetëm ai në kem. Pikmeni është një nga njerëzit që më suporton më fort në TikTok. Ua çuna. Veç po erdhi ai. Kam pasur një konflikt të vogël unë se besoj të vit gjuaj tani që los me mua. Pavarësisht se unë kam respekt është djalë i mirë, kemi ngecur. Ja, ma është djalë i mirë shumë Pikmeni për kokë shumë. Unë e kam shokë profe shumë. Rëp është djalë i mirë për kokë të narës. Po prandaj po them unë, ka qenë ashtu një situatë atëherë dhe u Fatjon Beqiraj. Ose me ardha ai ati, me ardhi Jul Cezari, a di qa të bëjë profe. Atë gjënë, me ardhi Jul Cezari, a di qa Po të e bëjë. nuk pas ka ardhur kush kush ka gjuajtur më shumë TikTok? Për mu Jul Cezari. Se njoh fare respekte. Më thonë na njërin që e njoh që Vaj, flas qa, pa Jul teknik. Cezari ka 10 adresa me nivel 43 më bu. Ore edhe një herë tjetër. Më thoi një njeri vlla që ka gjuajtur shumë që e njohim të dy, e kupton? Semi. Le të vi, bujrum. Hajde, o Jo, shok. se- Hajde, Semi. provoje veten. Vjeni. Hajde, gjuaj kundra. A kena më një shok kundra shtit? E, gjash lule, gjash lule. Po qa gjash lule o A goza? kena një qa shok gjash kundra lule këtij? thot, a? Qa gjash lule thot, kjo ky s'ka A bërë kena një lule. shok kundra këtij? S'kam internet. më. Je, 2100 veta. S'kam internet Bravo, mirë, valla. çuna dhe goca, bravo. U Fatjon Beqiraj, Si sa, po ej, o çuna. Klevis, është Po të komentu t'hape Klevis derë Çela, o treshi. profe. Zjarr, a? 2500 veta kam unë, po komenton Klevis Çela këte. O çuna 4 luler. Klevisi te live jot syn ose është blok e ke këtu thot çfarë los me këtë mustaqe. Jo, jo, 4 lule, o Klevis, në gjo vllajin tat, mos los më te Marina, vlla, ik te plaza. Ec 4 lule, o çuna. Çuna kur të hape Edhe tre, derë edhe tre treshi, lule, o, jo, edhe ka tre lule, mbaruar edhe tre punë, lule. o, vlla, Klevis Çela, ka mos los mbaruar më te Marina punë. Beva. Në njen larua thot. Ja ti bëj pin komentit Klevisit, këtu e kemi. S'ka shans, e kam bë unë ping këtu, hajde shife. Po re, Është po, urrejtë, në njen- çuna, është u bë njen dallaver. larua thot. Çuna për Po. tre. Klevis është këtu, rri mirë, thot. Për tre o Klevis, çuna. Klevis Çela mëni. Për tre, për tre, për tre, për E tre. di si e ka pseudonimin Po, Klevisi, po, Klevis Beqira. Çela mëni. Për tre çuna dhe gocia, zjarr ti tregojnë vendin kozakut. Kush është profesori dhe kush është zoti kozak? Valla, Klevisit Zjarr ja për kemi tre. dhënë emrin, Klevis Çalamani. Zjarr për tre. Po loro Klevisin, o ç'ke me Klevisin o vlla, se po e po komenton keq këtu, po unë s'po ti lexoj. Klevis, hajde këtu komentoj, ja erdhi, erdhi. Klevis Për Çalamani. tre ku je? çuna, për tre, për tre, për tre. Për tre, o Klevis çuna. Çalamani. Për tre. Je shumë i dobët o kozak, për këtë betojmë. Që e kam dobët saktë sot. Je shumë i dobët o vlla. Je Jo, mos e kam qenë i shumë, fortë, shumë. rëpshive, me rëp shpije, nga 200 kam kanë gjujt. I ko mustaqe mi thot, o bo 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 bo. Është këtu, është këtu mustaqe miu. Klevis, I o mustaqe mi thot. mos vloz më bixhoz të kam vlla, vlla. O çela. Lëre se do të godasi, o vlla, lëre se do të kapim në një cep do të Erdhi godasi. karteli, raft. Karteli ka për të më marrë i loj, se më tha i ditë, do më ta marrë i loj. Po le A ta merri marrë. loj o kartel kundra këtij, të bu se bë si i Tuna, fortë o kartel. Kujdes fundin, O, edhe kartel, tap, lidhe tap jere. të gjithë. Të gjithë, Po, like, bote ka si rënë fama, njëshe. o vlla, ka kryer punë ky. Ky, Po po, o kartel. Ore kozak, aty aty them ti them ca gjëra këtu në live ose më mërzitesh. Thuj, Ke vlla. mbajt ca qëndrime kohët e fundit vlla që publiku nuk i do. Qa qëndrimesh? Qëndrime që nuk duhet t'i mbash vlla. O vllai, unë qa kam, unë Po më ti kam po marrë ja qëndrime qa qëndrime kam. Lushnja, forca Lushnja. Butrinti, forca Butrinti. E, po tani Bylisi, jam, forca unë jam me gjithë, Bylisi, po, po, po. Laçi para Laçi, Kruja para Kruja. O vlla, nuk shkon o. 5 minuta Ashtu na jam. krahu këtej stadiumit, 5 minuta na krahu matan. O, Do vlla. një, ore, dëgjo mua re. Unë jam me gjithë stadiumet, vlla, dhe jam shumë i rregullt me gjithë njerëzit. Për këtë Jo, gjë re, jam po për bën shumë. gabim, ore, ke mbajtur qëndrime jo të mira kohët e fundit. Jo, jo, ta shikosh Do të zhivën tani. Jo ndëshkoj kartel, publiku. merri ajri i lojë. bro. Do ndëshkohesh o kozak, ja luk. Ndëshka Ko mama. profesori që los lojra me dënime, të rre ty vlla kështu. Atja e çoj live një Semi Dubai. Ore çoja kujt të duash, o vllai. Jo Semi Dubai, po kujt të duash. Më duhet mua se kujt ja çon ti. jo. Ja, ja, çova me rob shtëpie. Po çoja kujt të duash, o vlla, është e drejta jote, ore. Çoja Abu Semi Dubai. gjë kujt ja çosh ti, o vlla. Bë me ardh çaj Abu Semi. Çoja kujt të të doj qefi, vllai. E di ti qa bën ai? Kujt të doj qefi, kujt të doj. Jepi drejtim. Hajde, hajde, hajde çuna ta rrafje se ikën troni këtë të bë me rraf. Po, po, Ama men kur të kam ja pas dhe rrafën shik. klaper. Ja dhe Ama shik. men që të kam pas bën klaper. Kemi, po, klaper, po, po. Klaper ke qenë i fort. Çuna, e kemi kush vete dy loj. E kemi kush vete dy loj. Tek Po, çuna, një për erdhi. dy, çuna, tek një për dy. Shikoni pa kush i mori dorezat, se kemi dy doreza. Një do ta hedhim deri treshi pastaj, ja, herë dysha do dali, e një do ta hedhim në fund. Jere kozi sa i dobët, jere kozi. Kena ra, Ujeri, kena ra pak se kam në i shokër. jo, je shumë i dobët, o. S'ka ardhë në një bra, s'ke Hajde mos i shikoni shik profja ka gift me emrin profe. Hajde shikojeni. Hajde shikoni giftin ore. Profja ka gift me emrin profe. Luk një kam unë. Okej, o Arbër, ti do ta hedhësh tani kur të hapet ky treshi. Po çuna krejt bashkë. Kur të hapet erë treshi, do hedhi Arbër. Më rrafje profe, më rrafje. O Klevis Çela, O, ore, Enca. erdhi, me rob shtëpi erdhi Klevis Çela. Po do të thojnë ai mustaqemi. Mustaqe mi thot. O Klevis mos los më vlla për zotin. Do të thoj mustaqemi. O Klevis mos pi më më vlla. Lule. Je degeneruar si mashkull. Je bo mashkull vari karin o Pa vlla. pa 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 pa. O Klevis Çela, je degeneruar si mashkull vlla. Enca, Je bërë vari kars. Bojka, Ec, shtat lule. Arbër, kur të hapet erë treshi zjarre. Ec, të çuna shtat lule, krejt bashk, krejt bashk, shtat lule. Lule nuk hap dot. Gjasht. Hajde, se ti tregojnë lule tyre. O Arseni Ja, ke Vlona, bek, merri gift loj, pro. gjasht Po, lule, pra, kam pesë o gift çuna, pesë. profesor. Pesë lule, o Megaluksa. Kam gift profesor. O çuna, katër, Gift katër lule, profe. për mos ja shini mo, tre herë, tre lule. Gift O çuna, profe. dy. Dërgoni profe te Levis profesori. Bixhozgjiu, komento vlla. Dërgoni Dy lule, profe. dy lule, no dy lule. way, Një, man. një, një, bravo. Tani i kape lule të. U, u, Ti kam tregojnë lule ty tash. O çuna, hajde je krejt ka pak ta rrafim jashtë. Hajde jer më çuna krejt ka Ua, pak. dorezën. Hajde më çuna krejt ka Dorezën, pak. ta dorezën, rrafim. dorezën. Hajde jer më çuna ta rrafim këtë profesorin. Po, U bë po, si një po, shkyrë, na u bë si krapi. çfarë është. U bë Na ky të palesi si krapi, duket o, vetja si Gozi. Cristiano Ronaldo. Mirë janë i loje çuna. Je shumë i vogël për lojra o Kozak. Je për gjëra të tjera, Ja, për po. lojra je Ja se ja se ke për ta parë. zero. Dorez, o çuna, dorez. Bjerini Kozakut me doreza dhe me çekiça na koka. Dërgoni profesora. O çuna, No hajde, hajde, way, hajde, shumë man. të obët, shumë të obët janë. Dorez çuna, dorez, dorez, dorez. U vat jo be qira. Dorez çuna, dorez, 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 dorez. Hajde, dorez, më për gjyni 3 për njërin 5, e për 3 për 5, për 3 për 5, për 3 për 5. Futën dhe një S'kynë goditi njëri për kundër 3 aty, ti iki Kozaku. O, bo, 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 unë jam Kozak Braçi, unë nga sot e tutje do rri 10 orë live, sepse unë kam bërë shumë mungesa. E A kupton? po me ardhë në njoni ta A e tregojnë kupton qa shtamë. bën ti, o vllai? Të mbaj në ajër thuaj, thot. Ore zoti Çela. Po e O di o Klevis, Mesia. hajde pak, ja erdhi. O Bixhozgji, hajde këtu. E di, e di e zoti Çela, e O di. Bixhozgji, hajde këtu. Po Ore. normal që ka mbaruar punë, o çuna. Kozaku ka Marto, ore, falimentuar. shejtan, vlla. se ngele rrugëve, ore. Jo Kozaku, ka shumë këtu që kanë falimentuar Ti këta. re Big Manin, po me ardhë Big Man. Këta Po kanë jo është në gjuhë, falimentuar. është kundra te me rëp shtëpisë se për... Sa isha live, shive sa ka marrë çfarë për jo live. Ju kontrollo pikë të bish, ke nevojë me Po, fol. ti, ta ha zemrën. E, po erdhi Semi andej, thot ky shoku, një market në Bruksel, thot, do ta hedh, thot, vetëm që Me ardhë mos e le Semi, të me umbasë. rëp shpije e shefti rëp. O, foti! Pse mendon se kanë falimentu këto, thot. Po se kanë falimentuar ose nuk i është shumë me publiku, akoma se kuptoni ju nuk i duan me, o vlla. Na kanë lodhur syrin. Kozaku me shok, na kanë lodhur syrin, o vlla. Na kanë lodhur syrin, o po rikthehen prap te giveaway të Instagramit, o i qinë motrën. S'ka me lek TikToku, po ja fusim me giveaway-ra tashti. Na lodhën, o vlla, na lodhën syrin, o, kemi kaq kohë. Na u bën si Sali Berisha me Edi Ramën. Hapni kraun, hapuni të dalin të rinj, hapni kraun dhe i qitë motrën. Kozak 2-0 më ke një avion. Kam një avion, fusim në i tjetër, vlla. Avion tjetër. Ore, të fusim njerëz tjerë, bro. A, njerëz tjerë, po se tha se më duhet të avion tjetër se s'ke shanse. I ke shanse zero. Landin e një.